22 vite BDI është në pushtet. 22 vite nuk jetojnë për shqiptarët, por jetojnë nga ata. Në këtë mënyrë, lideri i VMRO DPMNE-s Ristian Mickoski nga Tetova ka drejtuar akuza në adresë të BDI-s, duke shtuar se 22 vite në pushtet, BDI-a është pjesë të gjitha aferave, skandaleve dhe vuajtjeve të popullit. Lideri opozitës maqedonase pretendon se BDI-s dhe Ali Ahmetit i ka ardhur fundi. Dosta e, do tu ka veshe, dosta kradefte... Mjaft, deri këtu ishte. Mjaft vodhët dhe ndërtoni fatin në fatkeqësinë e popullit. Mjaft e pini gjakun e popullit i cili është gjithnjë më pak. Është koha për pension dhe opozitë. Këtë populli do ta bëjë në këto zgjedhje, në emër të gjitha tradhive, disfatave dhe mosukseseve. Këto komente kreu i VMRO DPMNE-s i bëri në tribunën partijake në Tetov me titull Politika sociale kundër varfëris. Në kuadër të fushatës, kjo është Maqedonia për të gjithë. Tema kryesore ishte largimi masiv nga vendi. Ne e problemot, dragi brake i sestri, vo nashata Maqedonia, nitu nekoj narod... Në Maqedoni nuk janë problem bashkësit etnike, problem paraqesin kriminalet e LSDM-s dhe BDI-s. Shihni pologun, fshatra me shumë pak drita, njerëzit largohen, Tetova s'ka ujë për pije. Në Shqipkovic asgjë nuk është bërë nga përmbytjet e fundit, asnjë fshat i malësisë së Tetovës s'ka kanalizim dhe rrugë cilësore. Sipas Mickoskit, njerëzit nuk largohen nga vendi për shkak të varfërisë, por për shkak të mos funksionimit të sistemit dhe për shkak se kanë humbur motivin për jetë në vendlindje dhe për shkak të paaftësisë së qeverisë.